Ka makineria që s'punon? Makineria është gjithë shoku Martin, por nuk ka grur dhe lëshëntrihen jaf. Po punëtorët ku janë? Punëtorët janë mulli, po blyn misër. Pushimi darkës! Kisha që kisha në kuris. Oh. E, po punëtori madhë kë pësi. O, oh, shoku Martin. Ju dashka vjera shumë. Ulluni, shoku, ulluni, ulluni. Edhe ju mene, shoku Martin. Rini të amë një kafshore bashkë. Urdroni e merni me këto që në ndodhen. Nuk e kemi dhajtë mirë bukën, mor shoku. Për dhëmbë tona nuk është keqë, jo. Paqim gjithmon, paqim gjithmon, bere qaves. Paqim gjithmon, paqim gjithmon, po që më bëndu vasin gjamio dërbardhë. Vërtet, pak bukë kemi, more vlezër. Edhe ata nuk e kemi ajtë mirë. Po qytetarët ama bjën të flenë të qetë, se din që atë bukë e kanë siguruar, sot më pak, nesër më shumë. Këte nuk e luan as topi. Por do të vijë një dit ama, që do të kemi malë për këtë bukë misri. E, koqo, koqo. Gjera herën e të dyve, në base do në kulosin bikok. A, tani e shkele, Rifat. Ja, e po barku i Rifatit ka ngrën kaq misër nike o shoku Martinsa, nuk e merë mali për të jo. Mos e thuj atë lavë se do të vi një ditë kemi qef të am pak buk misrit të ngrot me dja. More mirë ne fugarejt e djeshëm, po si bëjnë val ata fendikojt që ishin mësuar me frëngjoll. Nuk e shikon për ata bëna amaline. Fundi le të bjerë ca barku e të varen po turet. Ma jetë mua, Fatmir. Shteti ka halin tuaj. Halin e popullit. Të popullit, të popullit, po s'po marim vesh ta mam kush është popull dhe kush është. A, prape shkelje, Rifat. Rriti, rriti, mos dirë si kerja para gomarit. Triske këti, triske ka Damjani që ronë me verdushkat e fsheura, triske ka Lazda që karapanua që e shetë gjalpin si frengu pullën. E të ndajti tani, kush është popull dhe kush spekulator. Ka ca lajthidi në këto triskat gjanëm, ka. Ju keni të drejtë, more shok, edhe partia e diktë. Unë sa po u ktheva nga Tirana. Këto dit del vendim i ri dhe do të vijë në vend të gjitha. Tani që pa hapim punra kudo do t'u themi tër këtyre shushunjave që fitojnë kurriz të popullit. Në doni buk nga shteti, hë, për vishnjë një kazmë se mjaftë ju kemi mbajtur në qafë. E kështu dhe me të lumtët. Tua mbledhim o putat, një hengshat teme një hengshat. Mirë mbroma, shoku Martin. Më thanë që ishit këtu dhe... Hë, shkemi, si vajti grumbullimi dritit këto dit. Po... A mora reto, akoma se ke marrë vesha dërzi se shtetu ju nështë i punëtorëve, prandaj ai nuk ka sekrete për ta. Si vetë dorëzimi? Jo dhe që mirë, shoku Martin. Keq, thuaj, keq. Miti ku është? Drejtori ka një tredi që ka shkuar fshatrave. A ka dërguar një dyqere me dritë, po për gjithë qytetin kjo është... Po sikur të mjepi një dy djemë për ekipet e agitacionit në fshat, prishet gjë koqo? Meri do të punojmë ne për ta. Ja le të vija Groni, le të vija dhe Fatmiri. Dakor. Mirove, veç nuk do të qekej caktonit edhe Refatin e gjatë. Po pse mua bre, unë s'jam as edhe i gojës. Ti mund të bësh agitacion edhe për drith edhe se si mund shtohet populli shqiptar. Jo njeri i tjetë prapri. Shoku Martin, Refati këto ditë në zori në drith vajzën e gjashtë. Po lakmova dhe unë për një copë djala të shkret. E pa urime atere, të troj. Kështu si e ka zen kjo, do vi puna që një furë e tërt gatuaj vetëm për te. Gjithë furrat e Shqipërisë tuaj. Ju lash pa pun djema. Natë në mirë. Natë në mirë. Mos bërë zhurëm se po flënënë. Që bënaj? Êshtë tërë si ma. Qëllon me shkelma dhe më lëpa gjumë. Eja se kam lënë zjarin desur. Na, pije këtë qaj. Shpejtë doli gjumë i mërbir.
Shpi. Më ngiste pak aromatizma, më nënë. Dhe ajo të zgjoj? Mhm. Nuk e gënjen do të nënën ki më i bi, jo. E njen nga sytë nëna. Jashtu, sa herë gënjen, i mshe sytë. Tjetër halë ka i dhe nesë në i thotë. Po shtë të themë, nënë. Ja dimri po troket në derë, kurse depo tona s'ka nas gjysmën e drithit që duhet kishim grumbulluar. E di. E si e di? Ma lëdzoj nusja gazetë. A, na bënim për ujtë ftohtë, e? Me shokët, birë, me shokët. Gjerë sa jeni në kryet të punës dhe do të gjortojnë. Po mirë na e bënin, duhet i shtëngojmë ripat t'i bëjmë balë. Mos u mërzisni, po të thejmë vënë sonde. Prap, mërbi? Në qytet do jeshtë sot? Po. Dhe po mirë. Mirë me gjesi, zoti sekretar. Mirë. Bëftohet sot. Zoti sekretar, zoti sekretar, me lejoni. Qeshtja e asaj pasurije dhe ati personi që është mërgjimtar, mendoj duhet parë jo vetëm nga në principiale, por edhe morale. Këto gjëra nuk bisedojnë në rrugë. E kuptoj, me lejoni të konsideroj këtë sinjalizim vetëm si raundin e parë të bisedës. Ju jeni avokat dhe e dini më mirë nga unë, se me këto qështje merën gjukatë. O, kudo dhe kurdo herë, është dikush përmbi organet gjysore, përmbi të gjithë. Ju i matë një gjërat me metrin e vjetër. Përmbi të gjithë tek ne është diktatura e proletariatit. Nuk e dini këtë? Zoti sekretar! Zoti sekretar! Shoku Martin! Ha? Po kemi halë edhe ne populli thjeshtë. Pra ndaj këte njerë timoni këte nga pala jonë. Se po të mërëtheu me fjallë avukat palkua, s'te lëshon si kur të betë mjekra saj pa paspiridhonit. Si e Platon? Shiko e shkruaj, urdhon. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Vetëm tek Platon Bubuqi, djepe së ndyqe për nuse, qivure. Do me thënë ju shërbej nga lindja deri në vdekje, e? E gjithët. Ullu një sekretar. Zoti avokat, afro dhe zotrote se mundet më bësh një nderë. E, qështë? Bëra qivurin e zoti Setfo Abrashi, që në latris ka të mbrami shkreti. Mirë, po nuk dine se e mora masat mirë se u ma ndjeva dhe më dritheshin duar. Pra ndaj të lutem, bëjzamet, dhe hajde pak za dy benda shtriju, se ju të dyshi të inkalepi. Mos, more, për shpati! Po, vajti të mbledh fajdet në botën tjetër, se ne këtu, a... Ika! Platon, pse e gënje dhe orë njëri? Kuj qënë ka qëvur për e ka uri. Ndryshe, nuk ishtë qite i rodhja sekretarit. E po, me ka që mirë mbeci. Po, dale dhe. Kërkon të shpëtosh me kulaq pas brezit? Aha, qke? A flet në njerë seriosisht? Flas, si nuk flas. Portë nga s'fjallin për bamen, për këtë karocierin. Po, karocierin! Thuaj jo të gjenj një punë aty në shtetë këtë shpëtoj nga taksiratë. Po, ma pushtu karocierin! Po, bamja nuk ka goj vetë që të kërkoj. S'kërkon, kuj s'kërkon. Po, karocierin! Pas e kujti vete mëndja për te. Po, di kujti vete. Ja të vajti ty për shëmull. Që e dëgjon Platonin, zemër dhemë shë Platoni, i vje keq edhe për pëllumbat. Në konsum duen karocier, shko në zyrën e punës. Mirë, falem derit. Për ku zotë vej? Në pazari drisi. Si urdhon? Eq, yë! Unis dhe karapanu, akok me shinket djallit. Kërkon të presë rrugën pazarakve që t'u bler drithin për siliri. Qmi lini këta dera që t'ku lufitin me nga t'i gojë more shoku sekretar. Do t'u vidi ta dhe atyre. Nese, faleminderit për bamen. I çudit shumë jor, Platon. Kur e di që e mira është ysh në punë shtetit, që më mban akoma këtë punishte? Aha, jam kalë që zëroj do të freun. Nuk mësojt Platoni me disiplinë. Thuaj më mirë se ke halin e gjepit. Kushe ka gjepin e shpuar, s'ka shtë mbaj brenda. Do t'i gjej drut dhe ajo mushka jote, po shiko mosën futë shmiqë pastaj. Miru, pafqit. Grur të mirë të lirë. Urdhëron. Sa e mban pazarin? Të gjithë. Po sa? Që nga mëngezë, zotrote.
120 morë zotni. Çto më, nuk të duket si shumë i kri për këtë çmim? E po tashti ja që mani gjithë pazarit. Gruri po rritet nga java në jamë. Të hajn të thënë ke zotrote, po nuk e di ti ç'mundi me heqin për të rritur këtë grur. Flori, na ka rënë fojt. Pastaj hyç ka për të blerë spyesh tani ta lirë. Nga ju kemi. E shtyhin ty në qese nga jemine. Nuk e për të blerë blin mos bëhas se kemi ngjenë llafit. Vërtet nuk ja ke ngjenë se të mbyti puna e spekulimit. Se kërkon trashës zverkun me fukarëllëkun e të tjerëve. Si jemi nga ata, zotri, edhe ne nga e keqja përshesim. Nuk jam kulak, ja ku i ke flet kujtancat. Kulakët nuk kanë brirë, ja kështu nisin e vëndhja në pak nga pak. Hiqeni nga mendja se mund shihni si doni mbi kurrizin e popullit. Për të mirën tuaj e kam. Po kjo mëri. U bëllem shpuna. Se merr vesh njeriu me këkat bej. Më ngjall se kam parë diku me makinat njeriu. Mos është ndonjë nga ata të mëdhenë të komitetit. E ore, atë ngeka i të vi rrugëve vërdall. Ku ta dish? Mbase vinë vëzhgojnë këtë, shikojnë se çfarë bëhet. Prandaj duhet patrumendja. Ti e ke mizën kësul, thash, kot që dollën pazar. Sa gruri? Nuk shesim jo. Ja. Aha. Me këta duhet 7 hile edhe një trimri. Si jemi vetëm për sot. Butella. E mor pa blokin. Si ku nuk u vajtja që mbar mua beti me sekretare partisë. Qëtu e mërë e pse a ishte? Dora vetë. Po ju kini akë që nuk e njini, ku ata shikoni ju sekretarë në fshatë? Pse s'tu e një mërë i lumi? Ja ku erdi varka që t'ju nëzirë në brek palagur. Shqit mani mua gruri me 90 e mbatjen në shpi, sa pa hardo do një nga ta shok të pushtetit t'ju pjesin fije për pe, jo po e kini shmjët e tyrimet, jo po ku i kini kujtancat, jo po... Jo po u i kujtë të qaj, jo po. Të qoftë falur, këta dy janë thaste mi. Meri, o këndargji! Ti si do bësh? Po akoma s'me kanë ngrënë trut gomari që t'ja jap grurin për jam qeni. 100 asë santim shumë. 120 e të rish drejt. E po me qa faq vetën atëre. Shko, shko, gjejdoj në gomar të ngordo se me qezo nuk në drejt jo. Hajde grur të mirë, grur qa be, flori, flori, flori. E, me të pifsha dolinë, me të pifsha, jo ja njerë ju që mund të bësh të rekti. Ku je kokoroq. Shtrejt të ke? Janë të mirë, zjen me njuri. Pa dja va, po i merë. Sa do? Një kile. Shumë shtretë. Të ishe e more pa djava. O, urdhërë mere. Me marrësh, mere. Grurë? Grurë. Sa para? Sa tjetë mirë, zëj, sa tjetë mirë. Flori! Si thua, e këmbe me ca plaçkat mira e të bukura? Po t'i shoj mirë. Tu, lanet. Shpate, mo. Ti vajgjera nuk mbajnë gratë tona, zonjë. Po t'kesh dojnë palto t'a fendi kohet, a dojnë gjithë tjetër, po? Kam një palë qizme gjau në shtëpi. Qizme të burit janë shumë të mira. Hajde se e shoqë da ta regullojmë bashkë, po, ha? Thesi nga ga. Dhe sa do të gatuaj kjo furë në ditë? O, shoku Martin, sa 12 furat vjetra. O, po kjo është gjë e madhe. Jo, dhe ajë sekretar, kotë në mburni. Jo, jo, është e vërtet. Ja, kemi bërë dhe fabrikë në sheqerit, që është një vepër aq e rëndësishme. Mirë po këtë furë të vogël mekanike ju e bëtë vetë, nga fillimi deri në fund. Me projektin tuaj, mendjen dhe forcat tuaja, vetë. Ajë, syka! Ajë! Ajë, s'ku qa! Nja tjeta një djema! O, shoku mi, nja tjeta shoku mi di! Edhe ju nga këto anë kini qenë shoku drejtor. Po ju qerë ju soli këtej. Për qerë e kini fjallën shoku mi di. Mos kujtuat se bëm piknik. Erdi shoku Martin aty dhe u kryuan sa brigata agitacioni. Ja, të qimen tuaj u munduam të nxjerrim nga qulli. Dhe nxorët më në fund? Cilën? Atë qimen nga qulli, si shtot ky Miteberi. Po ne, për grumbullimin qem shoku miti. Po ky... Jash nga qenka. O, ropat keni për ne, zotria ju, është dordolisni kështu, more. Për popullit.
për popullin rrapatin e të gjithë. Kuptuat? Nisur qiko. Ajs qiko! Ec kuqa! Ajs! Mirë mërë në djema, nuk më ta sa tash grumluat. Ku ta dim ne? Ne nuk ishim ma detyr. Ne jemi brigat për agitacion. Bëm ledhje bisedua me komisionet detyrimeve. Sa dit që në rotë mshat? Dje erdhën brëm bëm ledhjen. Pikë zi pas kërën rënë. Erdhët, folët, hodhët një kur pas shpine dhe hajtu dhe marë se më suftohen të shekë. Shokumiti jo puna fyeni. Ne pa mirë qështin. Agitacion ju në synon të sjaroj se sigurimi aleancë, klasë punëtore, në shëtarësi. Lere marë fjalimet, sepse nuk bine fshatari kështu. Sa po këtë jetë kokën ju, kulaket dhe basanikit ju nëzorën ju nga pas. Dhe filluan të i përshperisi në vesh fshatarit mesëm. Mos e dorëzot drithin. Pse të japi shtetit së liri, ku mund të ashesi shtrin në tregu në zi? Për ideal, djema, një varë nuk e këni varë. Ju duhet kishit hyrë në gjdo shpi bujku. Dhe paset i kishit njësur karër plot drith, atëre po, mund të knoni të aqë sa sjo e tërë fusha. O që të rëzuar, ram me hundë. Qo që mbollëm, po zduruam të korim. Po sigur të kthehemi. Njerëzit mund t'i gjejmë mbledhur, grumbullusi do sjaron dhe disa fletë detyrime. E po nisemi, nisemi. Jo, djema, nuk bën që të kthehemi ju, se do vinin sy si njerëz lëkundur. Po shkoj vetë njerë atje. Ju shoqëroni qerrë. Shokumiti. Hajtë u dhe mbarë. Dhe mos e varë një kokën. Ushtë! Shkakoni të peshorja. Mirë, mirë. Erdhëm. Ndimoj e pak shefetimin. Se, ndimoj ju. Dale, shefetim. Zgjidhati. Atë mirë, hajde mërë gjallë, hajde. Oj, po kur pas kanë pjellë. Lepe, hajde birë, peshoj e ti ki mos në zërë në ishi. Mirë, mirë, po më parë ndaj veç këtë thesim që u rrëhullis nga stiva dhe na u bashkua me këta thase tu. Oj, si thotë, po pesh tasola, nuk e peki dhe këte kësha nga rkua një samartë të mushkësë. Orë, po kuj do t'ja edhë shtë ndërsyti? Mua? Lera aty ku e vodhe sa së më ka kërcyre i damar i likë, mërë e veshe bëjo! Ore nuk e lo si kur përgjë! Po të shpashë kërullar, që i vjen të ziut njeri, ande nga nuk e përgjë! Mos u zini, mos u zini, po i një bashkëtar më dhuruar, mos u zini! Po njetë të gjenëm! He, shoku direktor, man! Bëjet arë bjetë të njëri, jetën bel, hanë me këtë djarë! Taksira, taksira! Ky po tërpëron për shtetin popullar! Jo, more! A, rëndon fjalla, rëndon! Ore, do ma shkoqit një se që po njetë tu apo si e keni punën? Po ja, shoku direktor, unë sola 5 tas me misër, 5! Ky më hire dhe grike më thotë që kam cilë 4, ja dhe thasët një loja! Ore, gjeni ndo një lollo që t'ja ithni ju, jo mua! Po, shoku direktor, kur shkarkuan, unë po shkruaj parullën, kur ky fështë e përlau një thes nga siba! Oj, që pandeti se i kisha sytë në prapanicur? Gënjeshtra, gënjeshtra, shoku direktor, unë kam shajit e më laka meri me nazif dhe këtu. A, nake, nake, po si? Jo, nuk pash gje. Unë po shkarkoja misrin tim. Marë bo me dëshmitarë se kjo unë zvete asë gjerë në... Puh! Dale, o, dale, ta marim më shtruar. Birë të mamë se o gjuna thosë. Po, e venem. Atë mirë? Pa prit pak. Të një fare kishe misrin që solleti? Mirë që t'arë dhe në mëndë. Hajde ma pesho ta një thesin se më bëhet vonë mua. Të një fare ke këtë misër po thema po jo? Qëna i kje si budala? Ne një farë kemi këtej, farë floqi. Farë floqi, t'i gjuat? E po hapi syto qorri bibës. Më shurdove me lafe dhe une umba për një hopë. Fasët mund t'jen njësoj, po jo dhe qka thesi brënda. Plasi sytë, nuk e shiqish gjatuk nga jashtëni? Po tani, mund t'jetë e gjatuk, po si. E mërë ju, shikoni apo ju duan lamba. Y, krimba t'i gjizës. Vjedhje, vjedhja shiqare, harro me paci. Pesho misrin tamë, dhe mbëlle. Dhe mos pandese e kalove lumin ka që lehtë. Do të dërgoj fjalë të demaskojnë në mledhën e fshatit. Turp, bo të këqit. Aha, u gjyna to se mu lagamber. Po t'i gjo, vari vetës një nusk që t'mara lau me të mirë. Ta peshojmë të timin? Mirë, mirë.
O, shoku Miti, qetësi njerëz, qetësi. Ja fat mirësish na erdhi vet drejtori. A more se nuk rash nga sjelli un. Si jeni more vëllezër? Si po ja shpini me dimrin që po afrohet? Po çka mbaj? Urdhroni shoku Miti, urdhroni se ftohtë. Ajde uluni këtu pranë zjarrit. Po ku je bre Nezir pot ka se ka ko që s'me ke dalë për para e arrove bukën e vjetër. Jo, e si ta arrokam? S'ta kam digjuar zëri. E po ja, pas tokës e pas punës. Në qeta ma, të sokullim të pushka. Urdhroni një nga këto të azerta, shoku Miti, se Nezirin ban duan për arinj. Dizeni. Po marrë një nga të arijut. E, të shkretën, si kur t'ishin të gjithë kaq bujar, edhe për dritin që duhet t'i japin shtetit, e? Si thoni. Qëtë do t'i ormik? Unë? E po, a ju që se ka bërë fare shkrap me detyrimin, t'i vergish një kokës u lezër? Dhjam nga pleshi nuk del, bre, nuk del. Po ti more birë, nuk ma qkoqit e mira t'allin tim. Të thaj se ma kanë qaktuar ca si te për detyrimin. Nuk e dim more vesh apo jo. Po si, jor, Gjaxo, për deri sa ngull kemë, ke një farë të drejtë. Po do t'a shojnë, do t'a shojnë moski me rakë. He me të lumë të goja, me të lumë të... A, e kemi të mirë këta gjentin grumbulluës, shoku Miti. Mjallë të nëzirë nga goja. Po si, meresh vesh me ta, meresh. Përpiqem. E sho. E po. Daleni, vëlezër. Prisni, dëgjoni dhe sqarimin e shokut Miti. Po pse o prap mledhje do bëjmë ne? U bënë e boze këto mledhje. Jo, bre, nuk do bëjmë mledhje. Po një fjallë ma do me dëgjoni dhe mua, se su pëqametit e. Ja ti bijem shkurt lapit. Si ju aha mandja juve? Përse partia ngul këmë që fshatari ta dorëzohë drithin i shtetë? Ku ta dimë ne o babalëk? Po njerës pa shkollë nga dërbardhë. E po s'do shkollë kjo punë atare. Jep njësinit të tjerë dhe funde sabi. Po ka ca njerës që u vjenë për më mirë ta shesin trek zi 5 fish më shtrejnë. Ja këti ortynja tjetë ne i themi spekulim. Mirë po unë po ju pyës. A ka ta katë punëtore që me rogën e ti ta blejt drithin tregun e zi? Unë themë se jo. Por aja ma, me antë shtetit, nuk e nëzirën tregzi, as kripen, as vajgurin që ta shes ty si frëngu pulen. E shikoni pra, se këtu si kur qalon puna. Puntore robëtohet, ti majmesh. Ne e këti ortu një atjetë e temi shfrytëzim, dhe vetëm a i që merë mandin e kulakve, mund të bëj këtë punë. Aha, bas tjerës të tyre nuk mbrejemi aq kolajnë, jo? Po kur s'kemi? Keni, se vetë do të dorën zjarë. Po atyri që qajnë më shumë, bën vakitu gjenë dridhë të futur në dhe. Ata janë ka ilë të kalbin, e të mëse japin. Banë plera mi kur jithë s'ka botë, banë. E po pil pa dera s'ka. Mirë po si kur në ushtuan shumë këta dera dhe nga anë e jonë, pa. More thamë se nuk do bëjmë mbledhje, po potje po vete kjo punë. Pa qka, shoku Miti në tha gjera me mend që duhet i vëmë vatë në vesh. Nese, se cili le të bëjë si pas zemrës. Hajdo, Nezir. Ta të mbludhe për shoku Miti dhe shkojmë shpinë time. A, shoku Miti do të vi me mua. E pse? Do të shkojmë në popull. Se pas taj thonë që ka vardisen me njeri tjetrin, brenda për brenda. Ku do të shpijesh? Tek Gjezua. Aha, a i Gjezua jutë nuk më përqenë fare mua. Shtjallë ke, a i me detyrimet është më mirë se gjithë të tjerë. Pra ndaj të ashtonë dhe ty, e? Po pëte të gjithë më duan, ti e di. Kanë nderim për sjelljet e mia. Kanë nderim apo si? Ku ta gjejmë këta një krykë si ti që tu bëhet ure, tu alerë punën hiqem ose këput? Si shumë pa më do ngëndis kjo djallë mua, shoku Miti. A, u do ngëndis këti. A ma ta hashe të pishi derri në për kulak, nuk do ngëndisesh. Qkulak? Gjezu ashtë fshatar i mesëm. I mesëm, po mes apo shojmë i pjellë kanë edhe gjelet edhe pullet ati. Po a i me ziri që pati. Si ma punoj kështu? Thatë gjë, shoku Miti? Azje. Admir, urdhra. Mos e shua zjarrin, sonte do flej këtu. Unë thash të vinit nga shtëpia ime, shoku Miti. Ktu bën ftohtë. Skaje. Po ju jap dhe unë organin tim. Se
Se pas ke shtruar në një herë, o Zenet. Unë shpesh flet e këpshatarët, shoku mirë. Ata më ftojnë dhe unë nuk dua që të mbetet hatër. E po mirë, shko dhe sonde, mos e prish biografin. Vërja veshin këti djali. Zëre si ku ti tha partia këto fjallë. Mirëmëngjes, nën Marë. Mirëmëngjes. Ka që shpejt, more birë. Unë e mira sa kam dedur zjarin akoma. Skajtë, skajtë. Ale më dhejnëte, nënës. E bëtë gjumin firar e bëtë. Duro, more birë, duro. Ha një kafshat bukë më parë, pastaj. Mara e di që ti s'ke vën asgjë në gojë. Paçka, paçka, edhe misri i mirë është. Jemi fukarenja koma, më nënë marë. Pa duhet lëmë edhe dritë më njanë, se jemi të rrethuar me hasëme, nuk i djetë së ndohë. Si thua? Kurseni, birinë në skurseni, si një një koqire mirë. Për ku e kemë mbrerur karrën? Për në qytet. E pas kemë rrugën në bashkë. Hip. Po si kështu o, Nezir? Ja kështu o, komandant. Dua që kur të visht jetë rrerë në bujkës, të mos plasim më për detyrimet. Të rrimi një natë bashk e të flasim si shok luftën. Pushkët kërcasin, bombat po përcasin, topa mitraloza rajnë pa pushim. Shkatërojnë maqina, hidhën edhe panca, dhe lufta vazhdon me furi. Pushkët kërcasin, bombat po përcasin, topa mitraloza, rajnë pa pushim. E janë një? Andi nga fshatrat tona të shini se që gazet dherë të kemi. E janë njësit përbojët në një broqkullë që s'na pëlqen. Save urit e torek si dita ditës nga tregu i zi. Kjo t'i ka në ambarët, po shtetit nuk i japin. Pastaj, ca shok në atat të komisionit të detyrime e... E kanë humbër të ruan. Duhet të matemi, të durojmë, më thonë. Mirë po e durove shumë kulakun t'hyp në kuris, pastaj. Falemderit shumë, shoku janë, do t'vim pa tjetër. Atere, miru pafshë. Shëko se mos ikësh, sonte do të vish nga unë. O, po qenë këni të njohër, eh? Me marën një vim kënë operacionën e dimrit, po si dhe qorape për partizanët. Ky më ka shpëtuar jetën, më gjeti të ngrirë në dëborë. E, ko t'kaluara, moj marë. Ashtu. Shiko, të presim të vish pa tjetër. Mos kime rak. Hyni. Mirë dita. Mund të më priste? Urdhëroni. Ullën. Kisha shumë gjëra për t'ju thënë, por tani ndjehem e turbulluar për para jush. Atëherë shkoni qetësoni. Shkruani të gjitha në letër. Jo. Nuk dua ta humbas këtë rast. Zoti sekretar, unë jam një grua shumë e mirë. Buri im Angjeli ishtë dënuar me 20 vjetë. Aha, Angjel Proka, burin tua e ka dënuar gjyqi popullit, e tek ne askush nuk mund të dalim bi popullin.
Po si doroj unë, zoti sekretar? Më kanë futur në një kasolle të jevjive në Katavarosh. Kjo është e të mërshme. E pse? Po janë nitë vetë më vërtitën mintë në përdhom, edhe më bëhet si kur do të më hynë në trup. O, sot më duket si kur aty do të vdes. Nuk do të vdes një. Pa mendoni sa vjetë kanë rëjtur të tjerët në ato kasolle me gjithat e s'kanë vdekur. Në do në të rani, mos rini duar kryqë, po punoni. Dua. Bile, për këtë kam ardhur t'ju lute. Unë kam baruar liceun francez, po nuk e di pse refuzuan të më pranonin si mësuese. Mbase më ndimoni ju. Punë do t'ju japin, po jo si pasoreksit. Pasta ju nuk keni shtu mësoni fëmijëve tanë. Po ju nuk do t'mi jepni asë një shpresë, zoti sekretar? Unë nuk jam këtu për të mbajtur njerëzit e sërësuaj me shpresë. Po si për të ndajesha nga buri? Se kam edhe disa arsye të tjera fiziologjike. Ndar pa ndar ju duhet i përvish një kratë punës njësoj. Dhe tani më falni se orari pritis më baroj. Ha, erdhe? Doje të vizitoje me ju, shoku sekretar. Eja flasim shpise më ngrihurie. Të lutem. Atje e në bujë. Po Zeneli? Zeneli e kishte kruar me ta. Pas kemi mbetur të fundit. Sa mirë dindet shtire, ise? Mirë dita? E, po, kështu ja donë dhe zanati. Kusht dindet të shtire? Po, ku e di unë me ka e kanë lafin ata dhe ti? Ha, si vajti? Uff, ata janë njerëz prej guri, pa zëmër, pa ndjenja. Një sheri brandi, ju lutem. Edhe ne s'do kemi zemër për ta. Tani duhet të mbajemi fort, mervesh. Të hym në sofër pa ndjesh. Me përvuajtje, me durim, të bëjmë krushqime ta. Që thua, avokat? E ku të fusin në dera ta? Do na futin se zbën, në mos ty një tjetër, se ne kemi në dorë diturin, kurse ata tani për tani kanë ignorancën. Urdhoni, zonjë. Të faleminderit. Që të bore bukur që filloj? Shumë. Ka lezet për vit të ri. Mbeten e byros. Një thonë shoku brigadier. Ashtë. Ej, dëgjuat, jini në komandën time tani këtu. Dëgjuam, dëgjuam, ore fat, po në lere hat. Miti vozari na i tha trot gjera dhe bëri mirë. Zbukurime dhe parulla nuk na hynë në punë. Drithi pëmbarohet. Nuk kemi punuar mirë dhe pikë, kjo është. Ç'na mbetet? Një gjë mbetet për mendimin tim. Buka sot është fronti më i vështirë, prandaj të dalim vetë ne në ballë të tij. Kush? Ne. Ne. Do të them që drejtuesit e partisë të pushtetit në rreth, së bashku me komunistët. Kaq kishë. Ju lutem mbylleni atë dritare. Po na mbyty ty me shoku Kopit. I fryn në shpatull shokut Martin. Lëre hapur se nuk kemi prej qelçi që të themi. Do flasësh ti? Natyrisht. Në situata të ndera, heshtja është gabim. Por edhe ngutja e nervozizmi që bura re te disa shokë dhe shoqe, na i errësojnë të vërtetën. Çlirimi i ndërgjegjes së komunistit nga disa vargonjë. Ore. Por nuk mund të vizitosh njerë thjesht, pak të paravolira për e kopi. Disa shoke në nënvleptësojnë teorin, prandaj dhe mërzitën kur dëgjojnë argumentat teorike të qështjive.
Praktikizmi i shok është i dëmshëm. Le të flasim konkretisht për Drithin. Aty po dal. Shoku miti na raportoi këtu se qyteti ynë rrezikohet nga mbarimi i rezervave të Drithit. Pikërisht tani në palës së Dimrit. Dhe na i thot këtë me një qetësi apostolike. E po, buris alarmi nuk do të bijem dhe. Edhe herë tjera ne kemi qenë në situata të ngjashme, megjithatë e kemi kaluar. Shoku miti, mos e ndërpres. Këtu na u tha gjithashtu se fshati ka Drith, kurse depot tona janë bosh. Tani unë ngre dy çështje edhe dy pyetje. E para, kush mban përgjegjësinë për gjendjen? Edhe e dyta, kush na siguron ne se fshati ka vërtet Drith? Këtë nuk e vëmë në dyshim. Ndryshe pse është plot treguizi? Për këtë do flas pak më vonë. Tani unë po bëj pyetjen, kush e mban përgjegjësinë për gjendjen? Letë përgjigje që okupash. Po të mos keni dëgjuar, po e them prap. Të gjithë mbajmë përgjegjësi. Dhe ne të pushtetit më shumë se të tjerë. Melej, desha të di ti vetë, nuk ndjen as ti thërime përgjegjësi për këtë gjendje, shoku Kopi. Ky është sektori im, shoqja Krisin. Ju këtë e dini shumë mirë. A, këtu po lajthitni. Partia dhe shoku Enver na thonë se çështja e Drithit është çështje e të gjithëve tani. E si nuk qen nga sektori juaj kur ju merren me propagandë? Ju ngatroni domosdoshmërinë me rastësinë, shoku Koço, dhe ju lutem shumë mos më ndërprisni. Jo, pritaj, do të ndërpresë, nuk po e marr vesh ku të re që kani. Mal shoku Martin, por dua t'i them Kopit ta mbaj kani se ka marr revani do të qorolliset. Po flete, nuk po del koka gjërave. Ti mund të nënqeshësh sa të duash. E të përshpëritësh me vete se Koço Sharko si punëtor pa shumë gram mezi u ymën brenda gjërave të thella. Po për ideal gabon dhe gabon rënd. Këtu bën autokritik të gjithë. Ju su thot zemra gjë për vete. Mirë, mos toni. Por ama mos ta futni shkopin në përrot. Edhe masën u dashni do të marim. Por tani duhet mendojmë si duhet i bëjmë ballë kësaj gjendje. Qofsha gabim, por më ngjan sikur ti thua me vete që këtë betejë për Dritin e humbëm. Hajde tani të gjykojmë komandante Pazot. Do me thënë sipas ju, shoku Koço, del se ne pas kemi fituar këtë betejë? Jo, përndryshe nuk do të mblidheshim këtu. Por as të humbur nuk e kemi ama. Ndaj thimi vetes komuniste që ti bëjmë ballë. Shoku Martin, disa shok më keq kuptojnë. Më duket se e marrin lehtë atë situatë që në të vërtetë është alarmante. Po ç'na propozon ti? E gjem pa rrugdalje këtë situatë? Unë ndyshoj në të vërtetë. A e kemi gjitha të drejtë që mendojmë? Po dhe ne e paqim. Që tani dhe kaq shpejt ne nuk jemi në gjendje që ta mbledhim. Pastaj edhe koha nuk është me ne. Po kjo është tragjike, more shok. Është tragjike të merret vesh se qyteti rrezikohet të mbetet pa dritë. Që mbetet. Një rrugë. Të lajmërojmë urgjentisht Komitetin Qendror dhe qeverinë të na dërgojnë Drith. Nuk kemi pse të mburemi. Mburja pa bazë është demagogji. Unë jam krejtësisht kundra, shok. Daleni, more vëllezër, po kjo. Kjo është... Po, po. Kjo është disfatizëm. Je purdër të dërgojnë grur se fabrika mbeti. Grur s'ka. Si s'ka? Po Koço më tha se sot do të punojmë tërditën. Po ja që s'ka, o Refat. Çdo gjë është me llogari. Kështu dhe s'po e dalim. Po ham nga rezervat. Qyteti po tret dhjamin si ariu. Nuk e di ma do t'i mjaftoj deri në lëm, thuaj. Fjalosu me mua të them. A, po. Mirë, shkoni bluoni misër mullinët. Barove, rezervoj të drejtën t'i ndërpres edhe unë shokët. Do me thonë të pas ka rënë në sy fakti që shokët të ndërprejnë gjithë një më shpesh. Si që duket, unë pas kam zotësin të njallë polemik. Po pse vetëm ti, gjanëm? Të tjerët thas me kasht janë? Shoku Martin, ju lutem, mas bërë një shaka. Nuk kemi kohë për shaka. Ti, more Kopi, na fole këtu si një njeri që nuk dihet pse mundohet të ngatëroj dhe ato gjëra që janë të qartë. Herë kërkon masa disiplinore, po se ndaj kujt, nguron të thuash. Ndërsa, kur vjen puna për të përballuar këtë situatë të vështirë që është krijuar, dredhon, ngreduar dhe dorëzohesh. Ta bëjmë alarm, thua. Po ku? Prap tek partia jon do ta bëjmë alarmin. Po qysh kujton ti se partia i ka depot plot me dritë dhe kërkon të na vërë neve në provë? Ne nuk do ta fshijim gjendjen, jo.
Po përderi sa jemi të bindur se në fshat ka akoma drith, ne duhet të zgjidhim vetë situatën. Kemi bërë gabime deri më sot? Po, kemi bërë. Kush nga ne vajti e ushtrua si që duhej këmbë kryq në fshat? Pak kush përveç ndo njërit. Gjëbëra unë vetë për shëmbull. I mblodha grumbullusit, i sqarova, u thashtë të mos tepem nga presion i armikut klasës, i cili mbjellë vërer, hap parulla që roditse. Ti do të thuash, kjo është detyra kryesore një drejtusit partis, të sqaroj të mobilizoj njërzit. Kjo është vetëm gjysme e detyrus. E pra shok, duhet i shtërngojmë vetë opingat, t'ja qajmë halim shatarit ton patriot, e të sëpresim atje ku sot është balë i frontit luftës, si që thashtë shokja Kristina. Dhe kjo nuk është thjesht lufta për të për detyrën. Këtu është fjala për bukën. Për bukën. Asnjë shtet nuk mund t'jeti panvarur në qofë se nuk e ka bukën e ti. Për ideal i rap pikës shoku Martin. Duhet i kishim rënë në parë. Udhëheqja e partisë dhe shoku Enver na e kanë hequr me kohë vërejtin për këto gjëra. Ora të mbajmë frymën një orë në parë në fshat, si që jemi këtu në byro. Të shkojmë në fshat. Dakord. Kristina dhe Miti do të qëndrojnë këtu për furnizimin e qytetit. A, shoku Martin, pse unë të qëndroj këtu? Apo se jam grua? Po jo, moj Kristin, ti ke bretur dunjan. Po ja një nga sekretar duhet mbetet këtu, apo jo? E po që e për shokun Kopi, unë mendoj se do t'i bënte mirë të zbriste njërë në bazë. A ka njëri kundër këti propozimi? Dakord. E po kështu atëhere, në datën 2 do të nisemi. Tani, miru pafshim dhe gëzuar vitin e ri. Gëzuar qofsh. Po që bëni kështu, more djemë të nënës edhe sot? Po ja, prisim plakun e vitetrit në asyl dhe baklavan në mledhje. Ale, gëzuar. Gëzuar në mërë. Gëzuar qofshi. Po gëzuar vitin e rinë në mërë. Gëzuar qofsh të keqen nëna. E me një djallë. Faleminderit. Nuk pas ke shkuar? Jo, kisha pak puna koma në zyrë. Kujdese në këta akull mund të thyesh edhe kohën. Ku të gjesh, po shtë bësh kur të thyen shokët? Shokët nuk të thyen, vetëm të ndreqin. Varet nga goditje. Nuk të kuptoj. Si shduket nuk të pëlqeu kritika. Jo, jo, por si do qohë, mundu më kritikoni një bisedë për bashkë shoqërore. Pastaj kuadrat duhen ruajt. Jo, kot. Ku duhet jap llogari komunisti si pas teje kur gabon? Para organizatës, para shokëve, apo jo? Ti gabove, pa dyshim, mu tregove disfatisisht të thako që sharko. Dhe mosbesimi ytë në forcat tona shumë i rrezikshëm. Pas mosbesimit vjen gjujzimi. Rëndë po më flisni. Ma mirë tani sa se është vënë. Baruat? Mistri fundit, shoku drejtor. Sonde do të lodhë qeni kalajgjiut. Po ku? Eja të tregojmë rrugës. Po ti qke ati? Tu? Uj? I bekuar? Ore, ti më kote. Ja, këtu e kam. Ha. Hajde, mos u vonoti, ha? Mua s'me tregoni kur asgjë. Dhe sonde do m'punoni në i rengi. Nuk po t'afshej me jo, po vim të këti. Te ku, në? Po ja, gjithë tim nga pak e blej një dhuratë vogër për qupën të ndër djafsh. Nisim. Hajde. Kjo është papesia, shoku Miti. Po pse, Orifat? Të vini te kun me dhurata dhe të nxirrni shishet nga xhepi se Harifat. Po ne prandaj slajmëruam atë bardhë se e dinim që do të dishin shtëpinë, apo jo, shoku Miti? Me gjithë organin e shkon. Dy shishe raki. Dy shishe raki. Marë po bëjtë nga shikjur marë. Banë mëndë, vjetë nuk ishka shumë njerës. Ishin me të dëshpëruar njerëzit vjetë. Si vjetë ka qefë, ka qefë, ka para. Hajde gëzuar. Gëzuar. Bame, si të duket puna ty në komunale? Birin gji, që ka mirë të punosh me shok. Sotërin!
Propozoj të thrasim një ura për fuqit e mëdha. Besa dhe kjo ura ishte në mangu do karafi. Pas ka në tërmare me ura. Ura, ura, ura. Jash, jash për se. A që? Jash. Na prishit gjakun i qmendurit. Hynë këtu e flet padogan. O qfaj këti? A, janë djera me zarar këto bame. Kusë të djekën pra panica, qkej që kruesh? Kam dëshmitar që si dhash asë një pikë raki për të nëzitë. A, si dëshmitarës në rëndon shumë kandari. Ne në ditë tërë qytetin se qka radioza jemi. Po deshe si dëshmitar, jam merë karapanën ose avukat palkon. Atyre ju rridhën qezma. Shhh, spi rakin, po mos piment. Tralala, mbetë të rjetën mori gjorë. Ikore bajgën, se spi platonin nga parate tua. Pionerë spekulim ato. Ate si ka në qezma. Gjeli, pa gual avukati për mua. Igor, ik. Ngreu, ngreu. Ka ko për mua, Obame, ka. Shko ti, shko. Ti ke familje, ke fëmijë. Shko ti, shko. Po ti do të vish me mua. E ku të vi? Në shtëpinë time. Do të festojmë bashkë vitin e ri. Po nësë jam i shkejt, Obame. Edhe unë kam njërzit e mi. Kam kushërin, kam gjagjalarë. Kudo mund vete? E di, ty shdo dere të hapet. Po son të do të vish me mua. Jo, jo, shko të shko. Hajde, hajde. Jo, jo. Hajde të shti, hajde. Ohu. Shiko, shiko, bajgat. Edhe natë në viti tri po bëjnë spekulime. Puh. Po mirë gulduan. Rinit edhe pak shoku Martin. Jo se na pretendon. Shkoni, shkoni, shkoni. Natën e mirë. Natën e mirë dhe gëzuar. A ndihesh më mirë? Po, po. Mos u bëj merak. Mbrëmulo dhe shumë prandaj. Po s'mund t'ja leja gjithë punët nënës. Këtej, këtej. Ku po më shpije? Tek mjeku. Natën e vitit të ri, aman Martin në shtur. Do na qeshin të gjithë. Me që duhet vemi që sonte. Sa i rrept që je. Si drejtori i shkollës tonë. Jo, Donik. Nesër mund të nisem në fshat, nuk do kem kohë. Ka që keqesh qëndje drithit? Po, vetëm ose bisedo me njeri. E di, njerëzit duhet flënë të qetë. Po ju do të asilni drithin, apo jo? Pa tjetër. Më mirë këthejemi, Martin, tani jam fare mirë, ja dhe dhimjet më kaluan. Mos ke frikë, Donik. Këshillat e mjekut, për çdo gjë në mungesën time lajmëroj Kristin. Mirë. Nuam nëna, apo jo? Mirë se ardhë. Mos u mërzit e vetëm. Jo, mërdhirë, ju kësyet shpejt. Sa fora ora vi. Edhe më t'i ishit vonuar, qefjet për ju janë obish. Jo vetëm për ne, mojnën, po edhe për ty. E, për ne. Po si. Më rofë shmir. A e tim? Kjo është dhurata e parë që po i bëm ti nënës bish. Faleminderit shumë. Po nuses. Ja, mua më dhuroj këtë stilograf për të korrigjuar hartimet në zënës bet. E po mirë, mirë të keni qenë.
Edhe mua më dhuruan diçka punëtorët. A e nje, mojnë, nëse kush është? E nje, nëna Leninin Biro, e nje. I madhi të varfër dhe ka qënë. Po ullu një tani në të rrisë, se edhe Lenini ka thënë që natën e vitit ri, njerëzia duhet të pinë e të këndojnë. Po ti ku e di, mojnë, nëse Lenini ka thënë ashtu? E di, nëna, e di, e ka thënë. Sonte do të agrim të tre. Të katër, mërë bishë? Po të katër. Hë? Të rrim bashkë sa për një mua se pas nesër niseme do të mungoj gjatë. Ku? Po ti? Për në fshatë, na duhet shumë dritë. Po ku do të gjeni gjitha të dritë? Do të në japim fshatarët për i natë të armiqve. Do të në japim dritin për punëtorët. E po, gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Zitoni ju se vi me këtë plakunin. Po Martin. Ecni, ecni. Mja tjeta, Gjagja. Mja tjeta. Po, ku mja tjeta që më thua, Gjagja? Fjalla vjen, përnderim. E po, rovsh. Po, gapje. Nga qyteti. Ke pare pizë këtej? Po, në mos pacha nuk pranoni miqë të bujkësit. Por dhe mirë dyrë t'i kemi hapur. Te orë te shishishisha. O Gjagja, desha të t'pyes, si a shpini me bereqetin? A kanë fshatarët dridh për këtë dimë? Po, ku t'a dish, më rëbirë? Se cili e di vetë ku i pikon që atia. Po, kur nuk i zë vetë pikat e kërkon në dimën e fqinjët. Qënke i gojës, së lënke shtej këti orë djallë, jo. Po, në që thonë njerëzia? E që gjeje. Ta thonë se shteti do t'i hejt detyrimet dhe do t'ja ulerë tër dritë i fshatarve t'a bëjnë si t'dua. Po si gjesë do t'fote. Po në jalën t'ashtu, ku do t'gjej buk punëtori? Po thonë se në ardhë ka bereqeti madhë ka jashtë. Stalini do në dërgoja, jo dihet. Me gjithatë, sa do që t'na dërgoj, ambajt shtëpia me mjëllë hua. Bajt, jo, ke akore bjerë. E pra, nga do që t'a kthejmë del se fshatari duhet t'ja dorëzoj dritën e te për shtetit, apo jo? Më pëlqeke se i kesa anë pak a pak dhe thua të vërtetë. Dhe e vërteta më rëbirë është si ajo fara e mire e grurit. E mbjell dhe e di do të mbi, do e vrejnë të forta. E po këtu në ndahet rruga, Gjagja. Nuk do të vini në fshatin tonë? Jo, në fillim do shkojmë në Boras. U dhe mba. Faleminderit. Dhe e dëgjo, po të vini në Bujgës, e ja një natë në shpinë time. Pyet për dina që banë. Pa tjetër, Gjagja, pa tjetër. Mirupafshim. Te orë të ruar atë teshë. Mos bjesh besime. Shiko këm të duha ti. Mirë djesh. Shumë mirë. O, shoku Martin. Tu nja tjeta. Timi. Nja tjeta, shok. Nja tjeta. Po je o mirë të buzali se na i bërë si tuj. Sjeni, më shokje. Kryetari lokalitetit. Nja tjeta, shoku Martin, si tu. Mirë. Komuniste e pare zonës. Kam dëgjuar. Si e maj besime, mirë? Si o më mirë, shoku Martin. Ore, me pipere u shkeni këtë kryetarin të oju. Ashtë dhe zek dhe nuk e zëvëndi, pra ndaj si. Pa vareni pak në majmoni se ndryshe që kuptim ka që jeni e vetë mja kooperativ bujësore në këtë zonë. Drejt, ke shoku Martin. Do thonë Mileti, shna bën agitacion për mirë qenë në kooperativ. Ja, shini kryetar Myrton, si pa thajt për ti. Dhe ne do t'ju themi. E janë i e shikoni janë bare të derdimen. Që ta kuptoni se që bajmë ne tani që jemi një koqirë të tokës. A, tani për tani jemi vetëm zotë të saj, kurse një koqirë si jemi akoma. Kushta? Po ja që bëm shatari ju në timrit. Ri pa pune, bje në gjumë se e jari ju, apo jo? Po shtëm vesh në dimrë. Kur të arrim të punojmë tokën edhe dimrit, biletë të qajmë tokë të re, e ta detyrojmë të prodhojmë më shumë atëherë mba se do t'jemi një koqirë të saj. Asfus.
tjeta! Ja tjeta, mirë se ardhët, ja tjeta, hajë lumë që këtë. Una e mbarë, shok. Mirë, mi sartë, sartë, kam i sartë. Tjeni. Mirë, i shkove mirë nga shpia, mirë. Mirë. Së jema. Përse e prisni këtë lëndë? Për shtylla. Për shtylla? Po. Ja këta të borë, si të kanë vendosur të ndërtojnë qëntrajnë elektrikë. E me që s'pa ta punë, thash, pa t'hidhe me të shoj njerë. Ehu, kësa i thonë lërë dako për shkarë. More ju lumë të këtyre, ju pjellë mendja. Alë në elektrikut kemi tani. E, shoj një qikë më tutje se sot mja këta, mjërë to. O, shok të malsis pas kanë zbritëre për në presin. Po shkojmë atëre, shkojmë. Një pjeta, mirë se rini. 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 Mirë. Një sërë. Asë jemi këtu më shumë se gjysma e komunistëve të zonës. Po, jemi. Besa s'mund t'a filoni më mirë një bisedë këtu në pyll. Në base ju duket se kjo puna e centralit elektrikë është jashtë halëve të ditës. Dhe ndofta ashtu është vërtet. Po që nga gjë e bukur t'a filosh, jo nga halët, po nga ëndra. Se ne kemi drejtë të ndrojmë, more vlezër. Dhe jo vetëm të ndrojmë, por dhe t'i bëhemi kratë çdo gjë të re që linë sot e do të rritet nesër. Që i përket së ardhmes. Mirë po që ndodhë, ndodhë kje dhe shok komunistë të mirë, e gjenë të përpjetë të ndryshojnë dojnë gjenë nga e vjetërë. Vërtejt, ashtu si qemi qepur, ashtu do të grisët. Mos në thutë terve në të tejgja mirë ta. Oho, të bëri dhe gjagja, maj me shnenë mirë ta. Allah, është more shoka vështë, për një këshu, ja prejtë janë shokë martinore. E, punë e madhe këtu jemi rrëdhë zjarë dhe jo në një mbledhe solemne. E, pra, si shtë thashtë, duhet i bëhemi kratë çdo gjë të re që vjene në hynë jetën tonë si ky centrali borasi. Po shna pengon veç asaj tonës të brëndshmes. Ka dhe një gjë tjetër që vjene në hynë gjakë si pa e kuptuare që në helmon. Kjo është ideologi e huaj. Po, mos u çuditni. Armiku ka vetëm një qëllim, por rrugët për të hedhur vrerin i ka me mira. Të marim çështjen e drithit, për shumë. Armiku i jashtëm e di që ne e kemi keq me bukun. E di se kur s'ka buk, ka pak nejsira, ka dhe rebelim bile. Prandaj e i mundohet të mbjell këto pak nejsi në popullë. Dërgon banda, dërgon agent të ndryshëm. Atyrovëm plombin që mos e zanë kemë dhesha ku martin. E, ore, po fjallë, nuk e zedot kolaj me plombse. Ashtu është. A nuk po dëgjojmë tani për ditë thuet se shteti nuk do të marrë më detyrime nga fshatarët. Se gjoja matjet e tokave u bën gabim. Se qeveria e hoqi triskat fshatarit se s'ka ushqime, plaçka për gjithë popullin, e të tjera. Tani unë duhet ju pyes. Këto fjali thot vetëm kulaku apo dhe njerëzit tanë fshatarët e varfër dhe të mesë. E keqe është se këto kanë edhur rënje dhe të kësatarët e thjesë oku Martin. Bile edhe të ndaj komunist. Ja pra si zuri vënd helmi i gjuhës armikut, simboli mosbesimin, kundërshtimin të këfshatarët. Shë drith kulaku, shë edhe fshatari mesë. Ju e dini që ne si rreth jemi hambar dritë. E dini që jemi kritikuar për grumbullimin e pakët të dritë. E pra, ky kundërshtim që bëhet me qindra mënyra, kjo zvarritje e ka shkon qytetin në pragun e mbarimit bereqetit. Në kërcënimin e urisë. Si ishte mund? Në qoftë se duhet po e përsëris shok, në kërcënimin e urisë. Kjo do të ndodhë kur? Sigurisht, por duhet që këtë kërcënim ta përballojmë vetë, bashkë me ju, me fshatarin e varfër. Sepse e dim që në fshat kemi dritë, apo jo? Kore, si s'ka dritë, si s'ka dritë. Ja, këto do të thosha në mbledhjen e sotme, more shok. Kush i thot vetes komunist dhe patrioti, i nxjerr vetë përfundimet dhe detyrat e tij. Kthehuni në fshatrat tuaj. Bashkë me ju do të vinë dhe brigadat e agitacionit. E po na vaftë mbarë dhe me bereqet. Grupi ynë për në Borës. Dritë këtu, majumbra.
Dëgjove gjë? Jo. Si po trokasi? Më i sa të bëjnë në veshët. Rësasin drutë. Që më po në vjen ka që vonë. Tjeri këto. Kush është aty? Hape, hape. Shka ndodhë? Dalë të i njerë, pas taj plasim. Shtë hyrë, shtë kam thënë. Ose ja ca kohët e kunë se do më vesh pish në dhe mua. Po të va, pse të ruaj pa e në ka që vonë. Hajde. Këtej, këtej. Mirë brema. Mirë brema. Ah, mira pas ke përgjese. Mira pas ke përgjese. Shkon dorë. Qa që? Shkon në bëj kafetë. Ah, mashallah, mashallah. Lori e gjësë. Lori e gjësë. Po në zirë të shkretën, si është puna? Ka ardhur aji Bubashiri që në forin pazar. Sekretari? Sekretari, dora vetë. Shtu omërë. Po shkërkon këtuaj. Si tanë të bukurë. Ka vajtur thika në kockë për buke dhe të ashti duhen të rjepin fshatarin. Se të duaj që më batërdisim. E, se mos vetëm ty. Të gjithve do të rjepin. Së ma amali për të tjerë, jo. Se cilje të rejt olelemoj në naime. E, puka lejnë që jeni. Po të toni olelemoj në naime, do t'ju handi gjallë një nga një. Po të toni olelemoj në najon, ve unë i grusht. Nuk kemi, thone dhe pikë. Po la i thua ti po të vejnë në shenjesë. Po se të vej vetë për i gjithuj. Sa nga ata varfanjakët që nuk kanë, dhe nga ju të mesmi të jeni kaluar se shepetini, dulja. Po të kundrështojnë ata që s'kanë zanzë, atere vete që vete. Atere i thyën hundët madhët partisi, po ju thyën aty, s'ka gojë se kusht të kërkojmë turje pastaj. Bre, sa të pjellë mendja. Ore, këtyre po ju bjenë kambanat, po neve kështu ja shpejtojmë akoma. Nuk po të kuptoj. Janë prishu me të gjithë, e ata shti kanë betur si miu në qypë. Edhe Amerikanët nuk rinë duar kërkë. I këti gjurë ato bandët e diversantëve që hynë e dalin për ditë. Dhe që thua janë mes arar. Se mos i thash në pazar, ty ti thash. Unë jam i mesëm, s'kanë thënë gjithë se janë kontra neshë. A e di që dhe rilepur i kurpa kuaj që për i tridhmin. U lahtaris i ziu dhe janë bati me të katra. E pa dhejt pra dhejt pyti. Po ti qke, se të rëmë është ti, s'je kalli. Ahu, i tha lepur, sa ta marin veshë që s'jam kalli, vanë halatet e mija, kështu i tha. Leri që fyret, bjeri druve shkurt. Ashtë të tha sekretari se kulakët nuk kanë brirë. Ashtë të tha se paska fshatarë që kanë isu të vënë dhjamë për ditë. Ashtë e ti një nga ta fshatarë që kanë isu të vëshë dhjamë. Tu e tani që nuk e kalë për të tretë. Mjaftë, mjaftë se do të marrësh një qafë edhe mua në këtë rrugë që po më shpje. Me qafë do të merresh po të rishë duar kryqë. E kemi davan të gjatë në komunistë të Gjezo Vlaji. Ata duan të nga shtrydhin, duan të nga lënë pa brek me ndjerë. Dhe nga edhe njëve duan t'i hanë t'i gjallë ata. Por unë ty të ruaj, Gjezo. Sepse edhe me pësofsha unë që jam e damkë, mbetesh për mesë ti që je pa njolla koma. Mbeten fëmijë tanë që du të pusim një gjak hak marjen për shna kanë marje për që po heqim. Nuk shuhemi po lajnë, orë jo. Jemi fare zgjedhur e fortë. E shtu bëj. Të hapa mbarët, t'jo jap edhe shpirtin që të marrin me sytë mirë, kështu thua ti? Jo, në asë një mënyrë jo, buka për ne sot është arma me e fuqishme, po e fituan edhe këta ata bënd patyshëm. Përëndaj, nga duhet të marrin vese që kanë dërmën të bëjnë, që do t'i premtojnë në fshatarit ata? O ku të dhjonë? Shko nesë në mledhje. Bërë një urtë dhe më skrëcës e gjelë, mundohë që të blejë sa më shumë. Pra, shok, si që thash, punën e keni piskan dhe nga qyteti. Lej që ju e keni parë vetë me sytë tuaj kur vinin pazar. Kështu që qështë e dorëzimit të bereqeti si detyrim, bile dhe si të pricën, është berë jo vetë me domosdoshme që ti është në regull me shtetin, por është si them edhe detyrë patriotike. Kush i thotë vetës patriot, a i nuk mënon të jabë bereqetin. Nuk mënon edhe të zbuloj e demaskoj ata që e kam shëhur, kulaka më bishtot e tyre.
Vjen puna kështu më revlezu, njësoj si dijen luft, nuk mund të rish do të njën. O, do të tregohesh patriot, o, je... Shumë thellë na fute, djele, shumë thellë. Ma ti fjallet se në ato thekra nuk kymne. Pushoni, pushoni, shok, pushoni, pushoni. E po lere një shokun të mbaroj fjallën. Hoj, po ju grarja, qëna ju të këtu gjanë? Kush drejqen ju ka ftuar në vale? Për të ftuar nuk na ftuan, edhe bën gabim këta shokët që na ruan. Mirë po na erdhën vetë. Jemi gjysë me fshatit në etare, dhe gjonë? Jeni qanë, por jo për këto puna, ma. Për këto edhe për punë më të mnabile. E, mirë dhe mirë, nuk janë të gjitha si ty. Po leret mbaroj lafin kë shoku tani. Sistemi i ri, dorëzimit dhe i grumbullimit me reciprok, është shumë me leverdi për fshatarit. Sepse detyrimin ta kërkon vetëm si pas tokës i ke. Prodhove më shumë për vete, ke, për familjen tënde. Te pricat i shpije në shtetë, me to merë bono dhe blejt qëfar të duhet. Ja, ky është këmbimi reciprof. Por e këto i dim nga gazetat në. Po në thuaj si do t'ja bëjmë sot për sot, kur s'ka as dritha as fasule. Po, që në thua ti? Unë dhe matere lereni. Mos i kërkoni si vjefshatari detyrimi. Jo, jo, detyrimi dhe shluar para shdo gjeje. Le! Po, shafetim. Por e, mos ta e vini res helbet e pashkoll jemi ne. Po, unë dhe shatë di. Ju për budalej nga merin e ve. Qfar do t'u është? Po, më shkoj, shafetim. Po, përse i qeveria nuk na i merë bereketin sa më shtrëngë. Ja, ajtë sa qështë në pazar, qofte dhe një qikë më pak, por na e kërkon ashtu për dhjam qeni fari badjava. Neve shteti na jeb një badjava. Na dole avokati mas për shefetini. Beleje, ti gjazhe gjuhën ma pas ke brisk, pas më thua tani këto pingat edhe këto shajaket, ku i ke blerti? Në dykjan të shtetit, mërdja. Në dykjan të shtetit, po i ke bler lirë njësoj si punëtorja ma. Po kështu shtetit a shet lirë edhe kripën, edhe vajgurin, edhe bezen. Shdo të beje ti, si kur shtetit, të tashiste kripën për shembull 10 fish. Do të thartohesh e keq, apo jo? Kurse ti thua se shtë dhe nga shteti. Pa shiko të shtë dhe nga shteti dhe badjeva fare, bile. Po tokën, mërë shefetin. Shteti me parata ka dhenë. Folj. Pse nuk fletë? Aha, s'po i vjen zëri shefetinit, jo. Me lej. Kur do folj, Gjanus? Unë, more vlezër, do t'i bje shkurt. Si dje në luft, tha ju shok. Ta mamë si dje në luft. Edhe unë në një kujtal misri që kam nga te pricat, do shkoj të adorzoj që nesër. Të lumë të jënu se tunde. Me lej. E të tine. Edhe unë pa qka se e kam shlyra të pak detyrim. Po them se mundet më të proj një 50 kile kalamojt. Do të jatë. Aha, ti dine do të jam bushë shambaret qeveris. Aj sa mundem. Shiko se mos vjene në kërkon bon pastaj, që ke zakonin. Nuk do të vio, jo. Edhe në mos paqa shtete nuk do të mler të vdes për buk mu. A të lumë të jogoj. Ha? Flisni, kush e do fjallë? E po djeni pra. Këte i ganë tona, si mbas kësaj mëndjes time, s'kini drith. Kush kish? Edha. Të gjithë piqemi me dhjamin ton, si vjetë jemi sasin gush që se edhe misrin e do ngdisi bryma keq. Lemsh kjo pun, mor djallë? Nuk është lemsh, more shok, jo. Por përna e bëjnë lemsh kulakët dhe pasanikët që përhapin parulla si kjo që the zotrote tani. O, Allah unë arrojtët, që e prishi sa bryma e prishi, po në qoftë të laf pe kulaku unë nuk e zemë në goj. I kam sa ante ndarë me ata unë. Ure, po plaka ta këmbejnë me qeri proka tjenë dyqano. Po me se do ta këmbejnë o se fez ju? Me një pel të rebre. Më ke shkëmbejnë që se fejo, ko sa lëvdojsh? Se mos e shkëmbejnë. Po se patë grua mbeder si shkopi thati. Gruaja në malë për dru, gruaja për barë, gruaja në shpi, në stallë. Ja, po unë qbe kam si mbasteje. Ti? E. Ti vjene nga bën që fyra atere kur s'ta kemi ngenë. Ullu se s'ja del do t'me lafe asaj. Të vuri për para besimja, se fe. Qetësi, shok, qetësi. Vazhdoj. Hajde që fyra. Qetësi, shok, qetësi. E po s'është e mundur mos ketë dridhë tumër e dlezër. Diku fle lepuri. Dhe ne do t'a gjemë se zbën se për temi mbledhur. O, e gjenë kjo djale, gjenë. Êshtë gjuetari madhë kjo, re. Turp të kesh akutare. Po turp se thashtë të vërtetën, o? Lëre se e prishje. Të vërtetën, dhe. Të vërtetën, dhe. O, që përni kështu, mërë e vleshtë. Flisni me radhë. E, po kush kishë për të foli, ro, kryetar, foli. Tani po nga bile sytën e. A, që kojmë? Dalëm, dore, dalëm. Le të shkojnë gjatë dhe i pjatë, e zuri gjumi. Le të tjere do të qëndrojmë. Do qëndrojmë, po si. Po që nevoja gjithë natë do të rrë. Shokomiti, nuk dine keni marrë veshje. Që grurë në marua? Po, por ama nuk është vetëm kjo. Edhe që mili nisit në doli i idhur. Mos bëj panika, Reto. Do bluem grurin e farës i në metin e vjesht. Grurin e farës? Shokomiti, e pa mundur, po sikur të... Shfarë sikur, more. Shokët tanë, s'kan vetu kotë në fshatë. Brënda javës drizni kemi këtu pik.
Po harruat valca i grurë që i helmuar? Është rizvektuar me granosanë, e dimirun të. Sot nuk po i kuptoj, shokumiti, kjo që thoni ju është të mërshme. Dhe tashi do të bëhem dhe pikë. Amo shumë zerë dhe këshu si lurekulli. Të me të nguje fjale e të mërshme, e të mërshme. Krye agronomin të lutëm. Ore, shkenstar, nuk më thua, sa erë duhet lajt gruri i dizvektuar me granosanë, pare se të bëhet mjëllë? E di, më në di, po se që mu tek që të bluaj disa kile për të bërë një birek? Po ja, do të përvoj unë. Që e rëti e marrë unë përgjësin? Ikë kërë se do t'i vezë klukë qënke, po zatën që të gjithë ju që këni studiuar i ashtetit, vezë klukë jeni. Ha! E po këtë thuajte? Jo, ju nuk duhet ta bëni, kështë e rrezikshme. Jo, gjanëm. Për dhe libër të shkencës që thonë që grurë dizvektuar mund të bluhet pasi të ketë bërë 2-3 herë banjë. Shoku drejtor, unë them që i sinjalizojmë komitetin e partisë. Bëm që mos dherim sot, tani s'kemi se që bëjmë. Por ama këtë që thoni ju, mos e bëni. Pa mendo se që pasoje katastrofale do të ketë si kur smurë qovë dhe një qytetar. Mos u trem, Hareto, në mos pash besim të shkencët ti që je intelektual. A tre kush do të ketë? Fundja para se të japëm popullë, do të bëjmë vetë një provë. Që është gjithë kërë rëmuj kështë? Ja, Shoku Martin, po mundohem të ndesë pak zjarin. Shofët ku janë? Flenë, më rëmë baruan vonë. Po t'i qke kështu si kur t'ka ngrën deri brunë. A më bledhja më bramë. Shpar? Nuk në vajti më barë. Po pse kështu? Nuk e di. Me gjithë që diçka e di, sigurisht. E qëfar ditë ka di? Që unë si atën kam për këtë punë. E shkelim edhe me gratë. Më bramë arruan t'i thereshtim në bledhja. Gabim keni bërë. Kurse mua më thanë se ti kishe folur mirë. Që mirë zezë, Shoku Martin, kur nuk ungridhën gjithët premtoni sa da shpinin drithin në depot. Po pse ka që bjetë ditë këtë? Mos prisni që sa të mbaronjë të ngrieshin në këmbë të rrisnin në urrat, siç bënit në kurrut. Po çdo të bëni sot? Do të bisedojmë me fshatarët një për një. Kurse në darkë kemi përsëri mbledhje. Bisedoni më parë me fshatarët e varg. Lere kishte midis tyre një farë tare që kishte gojën vesh më vesh. Ta ti si t'ja bësh? A vemi bashkë në çopertë kajtari. Ai ishte më kokënjeshur i shoku Martin. Tamam se që e tillë dhe se është i varg. E po, në bëftë mirë. Të kishim edhe ca djathë, lere se qdo të vinte. Lere. Po dalë të shikoj, mos ka ardhur në një qerre me misër. Qëna i more këtë qula vetë, shoku drejto? Unë e di që kë buk nuk ka rrezik. Mirë po nesën popull dhe fjale se është gatuar me grurë të helmuar. Tra bëhet panik. E kush mund të bëjtë këtë? Ja, qa si ky. Pra ndaj ngur e kam që Hareto të provoj vetë. Olle pas ka menduar. Hyni. Po si kështu duke sigur e pas kemi bërë me fjallë të mësujmë del në tarës, e? Sa ka pritur e ka për cilë, tarë janë kone luftës pritqin të gjithë, jam i sartë. Si shokët, o Nezirë, si shokët. Urdoni. Zini, dhanë. Dizë.
Pas këtë duan të fort. Duan për bura. A gronin e kemi burë, shfar burë. E ka treguar vetën kufi për balarmikus. Por burëria me madhe t'i cilën a qënë ka marrë vlezër. Të poshtës vetë vetë. Po pse na udash ka të poshtës vetë vetë? A duhet, marë duhet. Ja ta zëmë se t'i hyrin park djadhi dhe lakmon të pasurohesh me pata qikëdheke dhe me poshtërësira. A tere ku shesh burë, e më poshtë vetë vetër. E mund lakmin dhe i mbajt rrugës drejtë, rrugës nderit. Kush pasurohet ashtu është fundrin. Por janë të pakët këta mëre shok për para fshatarve zëmër bardh ki mbajtën kuris tër barën e luftës. A ma bën vaki që edhe i miri djeshëm të marë sot rrugën e shtrambër. E qmi merë një kratër thora zi bre shok. Bjeri në onë balë se ashtu i do drut kjo mushka ime. Se orë nuk e di tarja se shtetje ka për të mirën e popullit. E di orë e di. Kur s'ka fshatari shti japë. E mo shti japë shpirtin. Bukën e fëmive t'i japë. Letë për vete apo për të tjere të tare? Ti si kur ke matrë lëmint dhe ja u dhja mbarë të derbardhë. Pas gjë nuk di ti. I di unë të gjitha e di. Për e di një marë vlezë se i drejti ka do njëre a më shpesh. Kur ma të lemi, tërba të këqin gjezët e nazifrat, e fshen dritin paq dhe ja u o. Tani që detyurimi bëhet si mas tokës, ata fshen tokën. Nuk e registruan të mamë dhe prap ja u o. Po kështu o thuede. Thuede birën kokë pasanikve. Na bën alarm kot si kur tu s'ka bereqeta si ri. Do i them unë, mora djali, i them. Por ka dhe catë tjera që janë të idhura. Ja, e shikoni këtë nezirin këtu. Shkjër me mua ti, kam goj vetun. Ti shiko mos u bit prak për shtetin, se pas te je vine dhe tjerë. Jo, nuk do t'ale as punën tënde. Se për ty e pra të plak a gjirej që ka cara në rëzime që s'bëna surrof grindetarja. Më mire lem këtë biset në do t'jemi shokem i që pas... Jo, nuk e le! Na mërë ku vete! Daleni, vlezër, daleni. Letë mos e marim rëmbyrë. Ullu nezir. Të tullem, po po t'ja fjallin kyqive ka pak ti mua beti. Ka i sekrete që nga shkretën sa nuk na e thua dot? Do t'ja them unë, mërshok, do t'ja them. Se vlezdi tan janë edhe këta. Por këtullet mbetet me qenë që s'do ti. Jarja! Por po! A e dini, mërshok, se kjo neziri këtu tani nuk ka asa dhe një grush mjell në magje. Si kështu, mës është bërnoj nga bim në fletë detyrimit. Kemi patur dhe rastet t'ilë. A jor, vlezër, jo. Fletë detyrimet me erdhë ta mamë si pas tokës që registrova. Leri, ato ti, Leri, ape barkun këtu. Pa tregona se si vajte registrove tërë ato toka me të mira e me araskerka, ku s'ka një pëllëmbë toke ku mbinë vetëm qemba. He, pa tregona, pse s'fletë? Se më vjen turpë, dërbardhë nuk e kuptonë. Më vjen turpë që u tregova ka qëta maqarë. S'pas ka të ngo për fshatari me këtë turuar tokë shoku Martinë. Po mire lem këtë bised në doni të më kini këtu për miqësi. Po që e kështu atëre duhet parë. Kështu është e se Luana Stopi. Nuk më besoni a qysh. Po të mos u besojmë juve kujti besojmë. Pa ju, pa fshatarin e varfën, ne nuk bëjmë dot asgjë. As trithin e fsheur që theti nuk e gjejmë dot. Ama gjithë së bashku e kthejmë përmbys. Se edhe në mos paqit po të bëjmë thirjet ndani buk negojës me punëtorin ju ndani. E ndajmë. Tani të vetet i them asaj gruas na sjellat pa krahi që na ndodhet, a? Sillet që na pyet. Por ukije! Alo? E po më tepër se kujdo, ne në tako dhe të bënim provën, apo jo? Janë gjëra me zarak të shukumisi, do t'ju kritikoj, sa din. E ma jo rreta, Kristin, kritikom. Po çdo gjë shkoj për bukuri. Aj, miru papsh. Mua po më dhëm koka. Qfar? Po ja, më merën mënd. Po ti një kore hengra të shkretin, ne unë gjeshëm paqe dhe prapën djenë vetën qiqër. Qëna pra lisë, panik do të vësh. Jo për ndër, ndoshta e kam nga... Nga frika, areto. Ty të ngullë në kokë si gosh, se diçka do të ndodhë. Aze nuk do të ndodhë. E diçka për një sëgjumë, se do të qash për mrekulli. E po, prova dhe gostia, morën fund. Hajt dalë. Me gjitha të shokumiti ju duhet bisedoni pa tjetër me në një mjekë. Mirën e të rriturit, po organizmi të vegjelve si reagon valdë. Ta them nesër dhe këta. Kohë të vështira po jetojmë shokumiti. Kohë të më dha. Po ti e ndjen vetën pjesëtar të kësaj kohë? Sot po, plotësisht. I
E mbrëma. E mbrëma. Po ti? Pse me një këmë si leleku? E dënova unë se ëngri gjithë racionin e të vllajt. Aaa, Gjergje. Shhh, mos e zjo, me si e zuri juve. Plasë si qari deri tani. I ka sjell babi buk leporushi. Po mua. Ti u zhdëpe. Po unë ëngra buk misri, babi. Mirë, mirë. Tani shko e fli. Nesër do të tjapë dhe dy. Gjergji. Ka sjell babi buk leporushi. Zjo pra se vjen leporushi dhe merr prap. Ku e gjete këtë buk? Ti se çke sonte kështu? Unë? Asgjë. Leporushi. Ti bjerë fli, unë kam pak punë. Doli diell. Që babi të shkosh në shkollë? Do më thjellës edhe njërë babu të buk leporusi? Po, do të sjell babi plot. Akoma t'japin të rishty? Zana që i varfrun, racioni t'y ditve! Shpikë të kurin në lito! Shpikë të kurin në lito! Shpikë të kurin në lito! U qëruaj që tjetë edhe nga imbajgë!
Duroni, orturuara, duroni. Mase nga vjesta kur t'filojnë dasmërt në fshat, vine dhe u kërkojnë. Pa do të mbushen me pajat e nuseve, pa do të uthonin për kuaj. Edhe juve, moj turuara, do të meren men duke për kundur fëmijit. Po, s'ka se që bën me këtu baba juaj Platoni. Si mban mu i pilafi. Ja, nesër do t'y në kooperativ të artizanatit edhe vetë Platon Bubuqi. O, prima donna, urdroni, Greta Garbo, urdroni. Ha, nëse mundem të shërbej, mos doni në indjep? U, gjullë të hidhur që ke Platon, unë erda për qivurin e avokat Palkos, me që në fisin tona kanë mbetur vetëm pleq, më dërguan mua. Ja, do me thëna pas kalën shëndetin avokat i shkreta, që me thua, moj, që me thua. Bre, bre, po kur janë dola fira unit. E mja tani mos u tal. Nese, qivuri nuk ja bej. Pse? Se kam vendosur të mbyll punishten dhe nuk dua të mbyll duke berë qivurin e ti. E u, që mu prish mua, ti u mbet paratë. Lere, lere, se do të vritën doçkat. Pas ta mbaj pak zi për palkon e shkret. Ti e kishe dhe në fis. Ah, un kam zi në shpirt, Platon. Po pse, moj Klea? Kam mbetur fare e vetme. Ti e di se sa e keqe është vetmija. Ne që të dy jemi fatkeq. E po s'të bash, moj Klea, ja që jemi. Thonë se vetmija i afron njerë. E, thonë, thonë. Po si kur ne të dy. Ja, jo, ti nuk e ke kejxan, po unë s'kam para më njanë, moj zemër. Po në mjafton ato që ke Platon pa më te ka përëndia. Po mua më dojnë shumë. Pse? Që të blej zingjira. Zingjira? Po pse që i do këto zingjira? Të të lidh ty. Mua? E, e, se ti nuk rënd do të vetë me një burë. Që buri poshtër. Jo, jo, nuk jam i poshtër, po jam i menqur. Ja, ja. Erda, erda. Urdoni brënda. Urdoni, pse rini për jashtë në këtë totë? Nuk kemi erdo për të ndenjur, jo. E po të nëzirë nga një rakia, atere. Na, moj, krua! Jo, jo, lere rakin, lere. E di në zifit zanzën që kamore djeme, e di. Po isha labet, pushteti popullor zëmërgjere dhe ma heq këtë damë që kam, se mundava nga njeze për si gjalli, po urdoni prema, urdoni. A e di si shpuna, Nazif? Urdo. Ne kemi erdhur për atë bereqetin. Që bereqetu, Nazir? Unë të tyrime ti kam larë. Këte e di edhe Zeneli, shkoni pytin për doni. Lera o Zeneli, naj nuk eshtë ma gjeti grumbullimit. Ta shti kemi shoku në gronë shullap. Ti, or Nazif, ke regjistruar tokë më paga sa ke. Për atë tokë duham detyrimet ne. Trego, se nuk kam sa puni për djathën, jo. E kini gabim bre vëlezër, po tokat aty janë, ato s'kan luetër nga vendi, shkoni i matni po të doni. More e zgjuar na qenë këti, tani që i kam bulluar sinore të bora, na thënë këti matin. E po mirë, po shdoni atëhere. Ikni bre vëlezër e mos më binin qafë, se është gjuna nga Allahu. Në pranverë, sa të shkri të bora, do t'i matim edhe tokat. Ta shti të duham bereqetin, e dyjmë që ke fshehur, pra nëzire me të mirë. Po si, të tëra i ditë këti në zirkë. E po ha urdo gjeni atëhere. Do t'a gjejmë ke për të parë. Po si, do t'gjeni prapanis në komarit. Shkore për të brenda ti! E të gjohë, Nazif. Ta thamë me të mirë, po ti nuk do të të gjosh. Atëhere në emër të pushtet popullor, ne do të bëjmë kontrol. Hajde një tjemë. Unë po shkoj ka Plevica. Gërmotare, gërbo, aty kam qenin e ngordurun, mere, mere. U shomër kula ku i qenit, dhe mos e te pro zulumi se do t'a shkurtojmë gjun. Dulja. No e dhe shevedini, në kuar qofshin zëmër pullet. Ej, që paj? Grëbis të dimaj. Që pa te? Pastroman e mirë kopshtin, hë gjartë. More, ku i ke butet e tjerë?
Cemi kënë mëruar, mua ti sa pute kam patur? Po nja 15 po e po njërë. E po mirë, gjeni, gjeni. Tu, këtu e paska, këtu! Nabil, më mirë ti se ata. Opja! Ika, ika, ajta! Po pita pica të vi! Po të gjitë arme! Lani të vjeqar do të sjellë begatin. Shieni atë parrull. Sheshe ku makin? Mos shkruani budala leqë. Kusht pas ka thënë ty se me një plan dy vjeqar do t'i vi begatia popullit? Me shoku Martin me nduhëm që... E, sa djerës duhet derdur që t'vi begatia. Shoku Martin. Kale vizje këtë i në kodë. Mirë, mirë. Lajma. Shoku Martin. Ha, si vajti punën në nga të... Qka? Nja tjetër. Shokët po bëj një punë të dendur a gjitha tjetër. Unë u nisa për në mbledhjen e plenium. Apo do t'ashtu? Jo, pas ditë do t'nisem dhe unë. Po, nuk di si do t'jo dëni. Shoku Martin, t'jo them sinqerisht, tërë këto ditë jam menduar shumë. Nuk di nga t'ja filloj diskutimi tim në mbledhjen e pleniumit. Që më këshiloni ju? Filloj nga vetë vetë? Duat më besoni, kam shumë e shumë netë që ri pa gjumë. Zdo ishte mirë t'ja filloj nga e kaluara? Nuk besoj, biografin t'u e dim, përse? Ndofta, keni të drejtë. Do filloj nga ngjarjet e fundit. Shokët besoj se duhet më kuptojnë, unë nuk di të shtire. Mos e thuaj ka i dëndur këtë gjithë shkretën. Dua të zbuloj veten plotësisht. Dhe këtë bëj sepse ka menduar se ju shoku Martin jeni komunist dhe drejtues i vërtet. I rrept kur duhet, por i gjerë dhe i dhemshur. Prandaj duhet më kuptoni. Pra po gabon Arkopi. Hapja zemrën parti se jo Martin Krekës. Një njeri vetëm nuk mund tjetë partijet. Unë kujtoja se shokët gabimet e mija do t'i quani si gabimet e një kuadri në rritje sipër. Por do t'jem gjithmoni sinqertë, deri në fund. Ato nuk janë gabimet e një kuadri në rritje, por të njeriu në rënje. Dhe e ndjen thellë këtë? Do filloj të ndjej. Ja, këto thua e pleniumit. E morët vesh mëre! Ka qenë të grurin kulak! Në nuare këtë se! A mu në dushë! Pa të shmeri që dollë. E dorëzuam dhe detirimin mërë vlesë. Dorëzove? Ore, kini parë, këta një ndjemi si më mirë. Edhe unë do të dorëzoj nesër. Se e sot ka qasi ka labalëk dhe... Tidër e sot si gjithë të tjerë. Nesëra pas nesër dollë. Ashtu tua, ashtu, ashtu për që tani. E për ikatë. Për shyqë. E për shokë, nisemi.